Nderuar kryetar, përsa i përket ndërhyrjes parë, bëra 4 pyetje për fondacionin ADF dhe 17 pyetje për ministren dhe s'ka marrë asnjë përgjigje. Përsa i përket asaj që tha zoti Braçe, nuk është institucion publik, është i regjistruar në gjykat me vendim numër 858 datë 22/7/2021, është person juridik, është krijuar një fondacion i ri, i cili e ka po ministren si një antare të bordit mes 5 të tjerve. Nëse do të ishte fondacion publik, atëherë po, nëse do të ishte ent publik, nëse do të ishte institucion publik, do të krijohej me VKM dhe do të ishte në varësi të Këshillit të Ministrave. Ky fondacion nuk është krijuar me ligj, ne po kalojmë me ligj vetëm marrveshjen. Fondacioni është krijuar si JF me vendim të gjykatës së Tiranës. Nga ana tjetër, në rast se nëse mundem të falenderoj shumë profesorin i cili pranoj të kundërtën e asaj që thot vet plani menaxhimit, dhe unë profesori ja u citoj faqja 15 e planit menaxhimit i degruar të parkut kombëtar të Butrintit, thotë që Butrinti ka qenë vendi i një kolonie greke, qytet romak dhe peshkopat. Edhe tjerë, plani menaxhimit të që ju do votoni dhe mbi bazë të cilë dhe vazhdon, dhe në faqen 77 të planit të biznesit, po ashtu e gjeni, ku përqëndrojnë vendbanimet greko-romake, si që është rasti i Butrinti. E tjera e tjera është 27 herë, faleminderit profesor që nuk jeni dhe akord me këta. Nga ana tjetër, përsa i përket asaj që zonja Dena e tha në lidhje me gjendjen e keqe të parkimit e tjera e tjera, keni 9 vjetë në pushtet, ka qënë detyrimi qeveris, jam dhe akord që Butrinti ka nevoj për përmirësime, të jashtëzakonshme, por duhet jetë publike dhe duhet mbajë përgjegjësi shteti për cilën ajo ministre paguhet atje për të marrë. Dhe së fundmi, kërkoni letrat nga UNESCO, na sillni të gjithë dokumentacionin e UNESCO-s që ju nuk e keni. Faleminderit.